Mund të lexohet, mund të pranohet kjo si një zhvendose vëmendjes së Turqisë, Recep Tayyip Erdogan nga Europa, zoti Bajrami, dhe për afrimi i tij gjithnjë më shumë drejt Rusisë dhe Kinës. Lirisht mund të thuhet, Evropa, në fakt, Turqia, disa herë në dy dekadat, më falni, Turqia disa herë në dy dekadat e fundit, i ka shprehur shqetësimet e saja në raport me politikat e jashtme të Bashkimit Evropian. Turqia në bashkëpunim dhe në koordinim me Bashkimin Evropian e ka parandaluar egzodin mbi 10 milion njerëz refugjat nga Afganistani dhe vendet e lindjes, i ka ndalur në tokat e saj afër 7 milion si kompenzim. Turqies ju patën premtuar diçka mbi 5 miliard dollar dhe Turqia thot se deri sot e kësaj dite nuk ka marr asnjë peni, asnjë cent nga Bashkimi Evropian për harxhimet të cilat i ka shpenzuar për refugjatët sirian, afgan, irakian dhe të tjerë aty. Thënë shkurt, politikat zhvillimore përveç ekonomisë, politikave ekonomike apo marrëdhënieve ekonomike të cilat janë të detyruara të jenë të mira midis Bashkimit Evropian dhe Turqisë, të tjerat në rrafshe të tjera, Turqia ndjehet e zhgënyer dhe është duke kërkuar alternativa të tjera. Dhe ajo i ka gjetur tani më dy. BRICS-in dhe SCO-n, organizatën pra të Shanghai, dhe përqendrimin e saj ekonomik, ushtarak dhe strategjik në lindjet e mesme, pa marë parasysh se cilja nga këto dy grupime, grupimi ruso-kinez, do të jetë fuqishëm në lindjet e mesme apo Shtetet e Bashkuara dhe vendet perëndimore, Turqia alternativën e saj e ka gjetur pra edhe në lindjen e mesme, gjë që disa herë ka shkaktuar shqetësime serioze për rolin e saj në Bashkimin Evropian që është duke luajtur në lindjen e mesme.